Përshëndetje, në fakt ka qenë në orët e vona të mbrëmjes së djeshme, menjëherë pas vendimit të qeverisë, por edhe të Ministrisë së Shëndetësisë, ka bërë që drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Ardi Veliu, me anë të një telegrami i drejtohet të 12 drejtorive të qarqeve në të gjithë vendin, me anë të një telegrami, por më pas i është përndarë dhe shefave të komisariateve dhe atyre të seksioneve përkatëse. Në letrën drejtuar vartësve të tij, Veliu shprehet se në bazë të vendimit të qeverisë dhe Ministrisë së Shëndetësisë, por edhe për të parandaluar pa ashtu për hapjen e koronavirusit në vendin ton, në fakt është kërkuar dhe është vendosur që të kontrollohen në mënyrë të imtësishme të gjitha ambientet, qofshin ato të hapura apo ato të mbyllura, siç janë lokalet, pubet, lokalet e natës, palestrat dhe manifestime ku mund të boheshin grumbullimet e këtyre personave. Kontrollet e imtësishme në fakt janë kryer në të gjithë territorin, si në Tiranë ashtu edhe në qytetet e ndryshme. Masat më të shtuara në fakt kanë qenë në kryeqytet për shkak edhe të territorit, por edhe duke u bazuar në të gjitha lokalet e natës më së shumti, ndërkohë që gjithsej në fakt në të gjithë vendin janë 215 patrulla policie, të cilat në mënyrë të imtësishme kanë kontrolluar çdo lokal nate, çdo bar apo çdo palestër për t'i mbyllur ato. Sipas burimeve të policisë, pjesa më e madhe e lokaleve kanë qenë të mbyllura nga vet pronarët apo administratorët e tyre, por ka pasur dhe raste kryesisht në rrethe për të cilat ka ndërhyrë policia për t'i bllokuar dhe për t'i mbyllur këto lokale deri në një afat të pacaktuar. Duke qenë se kjo është edhe një nga masat kryesore, mund të themi për ruajtjen e jetës së këtyre të qytetarëve apo dhe për parandalimin e hapjes më të gjerë në shkallë për sa i përket edhe koronavirusit. Nga të gjitha kontrollet e imtësishme që kanë kryer uniformat blu në terren, gjithse janë mbyllur 522 lokale, po ashtu edhe bare në të gjithë vendin, 29 palestra, 65 bilardo, 21 disco e pape, si dhe 18 lokale me muzik live. Por nga ana tjetër, kontrollet në fakt po të vijojnë të jenë ende në zbatim të këtij telegrami të kërkuar nga ana e drejtorit përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu dhe do të vijojnë thuajse gjatë gjithë ditës në mënyrë që pjesa më e madhe e këtyre lokaleve apo ambienteve ku në fakt ka pasur dhe grumbullime më të mëdha masive, mund të themi, të njerëzve të jetës sa më e vakët, sa më e pakët. Por nga ana tjetër, kontrollet imtësishme po ashtu edhe në zbatim të vendimit të FSHF-s nuk do të lejohet në asnjë moment nga ana e policisë së shtetit që tifozët të futen brenda stadiumeve për të ndjekur dhe ndeshjet sportive. Ndërkohë, Gjesila, ti vetë je në një zonë shumë të frekuentuar përsa i përket si dyqaneve ku shiten veshje, si që është zona e Muslimshyrit, apo edhe kafeneve të shumta dhe më të famshme të Tiranës, si që është pikërisht dhe kjo zonë përballë drejtorisë përgjithshme të policisë ku dhe ndodhesh tani. Çfarë she? A ka qytetarë të cilët ti frekuentojnë kafet pasi është e vështirë që ti shkëputësh shqiptarët nga kafenet dhe a është respektuar edhe kërkesa dhe urdhri kryeministit që të vendoset distanca me nga 2 metra e tavolinave nga njëra tjetra në mënyrë që njerëzit të mos jenë afër. Çfarë she ti vetë konkretisht me sytë tu? Nëse do t'i referohem fillimisht për sa i përket dyqaneve me produkte të ndryshme qofshin veshje apo edhe produkte të ndryshme, në fakt pjesa më e madhe e tyre janë të hapura. Ndërkohë nga ana tjetër, pjesa në momentalisht ku ne ndodhemi në rrugën e Myslymshyrit